Mushkonja dhe insektet mbeten gjithmonë një shqetësim për turistët që zgjedhin Durrësin për të pushuar. Ndaj drejtoria e shërbimit komunal në plazh pritet të nisë punën për dezinfektimin e rrërës dhe hapësirave publike, por këtij procesi do t'i nënshtrohet vetëm zona e plazhit. Ne kemi marrë gjithat masat që plazhi të jetë në gatishmëri. Kryesore në këtë do jetë dezinfektimi, plugim dezinfektimi, që do bëhet si nga qeveria, edhe nga ne si ndërmarrje komunale plazhit. Ne i kemi marrë preparatin kimik dhe do të bëjmë dezinfektimin e zonës e rrërës plazhit, e zonës përqark dhe aty ku ka gropa që ne mendojmë që mund të ndërhyjmë urgjent. Për pikat e tjera turistike, kërkohet ndërhyrja e qeverisë. Me fuqinë që ka ndërmarrje komunale plazhit, për pjesën e plazhit të rrërës dhe për pjesën e Bregdetit, mendoj që do ta realizojmë 100%. Kurse për gjithë territorin duhet ndërhyrë një forcë më madhore për qeveria që të krijojë këto që dhe nga urat e larta që vijnë këtu dhe gropat që janë hapur në përndërtime e kështu, domethënë, këtu s'është fuqia jonë. Këtu duhet të jetë ndërhyrë qeveria që të stabilizojë gjendjen. Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me Institutin e Shëndetit Publik muajin e kaluar lançoi planin e masave për dezinfektimin e mushkonjave, proces i cili ende nuk ka nisur në Durrës, edhe pse sezoni turistik do të çelët në fund të majit.